Kohërat e të mërshme kërkojnë masa të të mërshme dhe nëse ju kam bëruar ndo njerë shampo e trupit në mes të dushit dhe keni gjetur vetën duke fërkuar trupin me shampo në tuajt flokve. Ju ndoshta e dini se qfar duam të themi. Me gjithse mund të duket si kur kërsh një ndërimi let duke marë parasysh që të dy janë larës, mund të dëshroni të mendoni dyherë para se të bëni këtë veprim. Si pas një dermatologe të certifikuar, struktura kimike e shampove të flokve dhe të trupit janë më shumë të ngjashme se sa të ndryshme. Shampo dhe larit e trupit zakonisht përmbajnë surfaktant, që përzien mirë me vajra dhe më pas shplahen let me ujë për të hequr ato vajra, shpjegon ajo. Por ata përmbajnë përbërës të ndryshëm për të arritur gjëra të ndryshme. Shampot shpesh përmbajnë agjentët sputës që i bëjnë flokët më të butë dhe më të lehtë për t'u larë, dhe ata të trupit shpesh përmbajnë sputës për të ndihmuar në lagështimin e lëkurës. Për më tepër, shampot e flokëve zakonisht përmbajnë nivele më të ulta të surfaktantëve në krahasim me ato të trupit. Ne zakonisht duam të heqim më pak vajra në flokë në krahasim me vajrat në lëkurë dhe përqendrimi më i lartë i surfaktantit në shampot të trupit ka për qëllim të arrijë këtë në krahasim me shampot, shpjegon dermatologja. Shampot e flokëve mund të formulohen për të lënë qëllimisht përbërës në flokë për ta mbajtur atë të qetë, ndërsa ata të trupit zhvillohen për të hequr vajin dhe papastërtitë.